Në këtë 79 vjetor të qlirimi që u festua dhe në Shkodër, nuk mungoi sekretari i Partisë Komuniste të Shqipërisë Gjon Bruçi, i cili, ashtu si çdo vit, nderoi me grushtin komunist. Në një kohë kur Kisha Katolike i kërkoi presidentit një ligj të ri për dënimin e krimeve të komunizmit dhe ndalimin e simboleve të diktaturës, Bruçi nderoi figurën e Enver Hoxhës dhe diktaturën gjakatare të tij dhe tha se Enver Hoxha dhe komunizmi nuk kanë kryer asnjë krim ndaj popullit shqiptar, në një kohë kur janë me mira të vrarme dhe pa gjyq të burgosur që humbën jetën çelive të diktaturës, të tjerë që provuan torturat çnjerëzore në burgje e hetuesi, si dhe të internuar pafund deri te gra e fëmijë, e të tjerë që ende nuk dihet se ku kanë eshtrat. Ish ballistët që kanë vdekur tashmë, po kanë lënë pinjollët. Dhe neo ballistët e ri që ndodhen në qeveri, në parlament, në pushtete vendore të caktuara, këta të frymzuar nga liria e plotë që është dhënë, që jo jep demokracia, por edhe të iniciuar nga agjenturat anti-shqiptare, që nuk e duan popullin shqiptar, e përmishin, e nxjinin, duan ta baltosin luftën nacionale shqiptare, gjë që është e pamundur të arrijnë, përveç se arrijnë një objektiv. Për çajin popullin mëna për mëna, komunizmi nuk ka pas asnjë diktator kundër popullit. Komunizmi, s'ka qenë komunizmi në Shqipëri, ta kam thënë edhe herë tjetër, po ti nuk kam mulë një fjalë. Në Shqipëri ka qenë socializmi. Socializmi është një paradhom ose një periudhë tranzitore shumë e gjatë për shkuën në komunizëm. Dhe socializmi që shkojnë në komunizëm nuk e lejnë çatë të tjerë, majtës dhe djathës, mrena dhe jashtë, dhe detyrohet të përdorë ligjin, policinë, ushtrinë. Kur vete në komunizëm, komunizmi nuk ka krime. Pse nuk merren me këto krime që ndodhen ditë për ditë në Shqipëri? Nuk ka krime komunizmi. Nuk ka. Diktatura ka tën botën kanë diktaturë. Është më të mëshme kjo diktaturë që ke sot. Hape dosjen, ku ka pe gjyq. Ti fletan ndërkat, unë thëmë, që të lelik më, pa gjysh, me gjysh të regull është bërë. Jo, me gjysh të regull, që marën e fotën pushët në faltor atje. Me njerë pas përfundimit të luftës antifashiste nacional shqirimtare, në Shqipëri u vendosë regjimi totalitar komunist e një prej diktaturave më të egra në gjithë Europën, me në krye diktatorin famkeq Enver Hoxha, i cili për 25 vite terrorizoi popullin shqiptar, me mira viktima të papajshme që humbën jetën, si dhe mira të tjerë që u dënuan pas një shkak. Në Shqipëri ende nuk ka një ligj që dënon krimet dhe simbolet e komunizmit, ndaj edhe figura Enver Hoxhës, diktatura e tij apo figurat e tjera të atij regjimi gjakatar vijojnë të nderohen e lartësohen edhe pse kryen krime çnjerëzore. Pas 33 vitesh nga rënja e atij regjimi, Shqipëria është e pafuqishme për t'u ndarë përmes një ligji nga jo e kaluar e errët, pasojat e cilës vijojnë ende, qoftë me prokurorë gjyqtar që nga i sistem kaluan në sistemin e sotëm, politikan komunist dhe ish drejtues të asaj kohe që vijojnë ende në politikën aktive sot, krijimin e njeriu të ri si një prej dëmeve më të mëdha të shoqërisë shqiptare, dhe gjithashtu diktatura që përjetoi Shqipëria është një pengesë që ndikoi në këto 3 dekada për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Europian.